Çmimet në tregun e fruta perimeve në ditët e para të këtij viti janë të njëjta me ato të festave të fundvitit, çka tregon një stabilitet çmimesh në këtë treg në raport kjo me dy periudha kohore të ndryshme. Kështu mandarina tregtohet me 98 kg, portokalli me 100 kg, molla me 70-80 kg në varësi të varietetit të saj, pa ndryshuar asnjë lek nga çmimi me të cilin tregtoheshin përpara vitit të ri. E njëjta gjë mund thuhet edhe për perimet, ku sot tregtohen me të njëjtin çmim si dhe në ditët e fundvitit. Veç vëzhgimit të kryer nga Adrianet në këtë treg, një fakt të tillë e konfirmojnë edhe vetë tregtarët e këtij tregu. Ja, ato e çmime janë, ajo, po punë nuk ka, fëgjia blesa është e ullët, nuk ka punë, tani mas vitit të ri nuk ka punë fare, edhe ngricat kanë diku, kanë bërë punë në vetë, jo të ftofti, që vinë lajkë ato, do të vinë molla nga Korça, përse më dojë hajë, jo zingjiri, jo automjeti, jo bora, kështu që janë çmimet ato që kanë qenja, nuk ka levizje. Po një lojem? Jo, po një lojem, po këto, qëboni para, qëboni mrapa, dhe ne po kjo është. Nuk është se ka një rrisë, mos do madhi që është kulturë bazë, nuk është se ka një qmimit malë, që të është me zdimri. Pra janë ruetur qmimit? Janë ruetur, po të janë. Qmimit mas fese, i në lojnë, normale, si për vitri, si mas vitri, një lojnë, një qmim është. Nuk ka ngritja, i lojnë qmimit. Realisht, këto ditë me rënjën e konsumit të produkteve të këti tregu, priti edhe një rënjë e shmimeve për një pjesë të produkteve, ku dhe kërkesa konsumatore për to është dhe më e vogël. Gjithsesi, këtë vit tregu i fruta perimeve është karakterizuar në një paket shmimesh disi më të stabilizuar, krahasuar kjo me vitet e kaluara.